Ky liber vjen në Shqip nga Instituti Biblik i Shqipëris i përdoru me lej. Për libra të tjerë audio në Shqip, mund të vizitoni faqen ton të internetit www.ibsh.al Kapitulli 5 Kisha e fshehtë e përapur ku do dhe e pathyeshme. Kisha e fshekt punon në kushte shumë të vështira. Ateizmi është feja shteterore në të gjitha vëndet komuniste. Ata japin liri relative që të moshuari të besojnë, por fëmijët dhe rinia nuk duhet të besoj. Gjdo gjë në këto shtete dhe në lojet të tjera shtetesh të roberuara, radioja, televizioni, kinemaja, teatri, shtypi dhe shtëpit botuese, kanë si qëllim shfarosje në besimit të Jezus Krishti. Kisha e fshekt ka shumë pak mjetë për të kundërshtuar forcat e më dhatë të shtetit totalitar. Pastorët e kishës së fshekt në Rusi nuk ishin as një trajnim teologjik. Ka pastorë kinezë sot që nuk e kanë ledzuar as një herë të gjithë Biblën. Do t'ju tregoj se si jam vajosur një pjesë tyre. Ne taguam një tëri rus, i cili ishte pastor i fshet. E pyeta se kush e kishte vajosur. Ai u përgjigj. Ne nuk kishim ndonjë peshkop për të na vajosur. Peshkopi zyrtar nuk do të vajoste asnjë që nuk kishte aprovuar nga Partia Komuniste. Kështu që 10 prej të kriterëve të rinj shkuam te varri i një peshkopi i cili kishte vdekur si martir. Dy prej nesh vendosën duart mbi varrin e tij dhe të tjerët formuan një rreth rrotull nesh. I kërkuam frymës së shenjtë të na vajoste. Jemi të sigur që u vajosim nga duart e gozhduara të Jezusit. Për mua, vajosja e këtij të riu është e vlefshme para perëndis. Njerëzit me vajosje të tillë që nuk kanë pasur kurrë ndonjë trajnim teologjik, dhe që shpesh nuk e njojnë shumë Biblën, si unë gjiltarët në Bangladesh, vazhdojnë punën e krishtit. është si kisha në shekujt e parë. Qfarë seminale shë ndoqen ata që e këthujen botën për në për krishtin, a dinin të gjithë të ledzonin, dhe prej kujti merë njën Biblat, ishte për që u quf atyre. Ne të kishës e fshekt nuk kemi katedrale, ora ka katedrale më të bukur se qeli, që vështronim kur mblideshim fsheur a zi në pyje? Cicerimat e zogjve, zunë vëndin e organos. Aroma e luleve, ishte të mjani ynë. Veshja prej zhelesh e një martirit të sapo liruar nga burgu, ishte më mbreslënse se veshjet për i Kishim hanën dhe yjet si qërinjë. Ângjit, ishin ata që i indiznin s'mund të përshkruaj bukurin e kësa kishe. Shpesh, pas një shërbeset të fshet, të kryshterët kapeshin dhe burgoseshin. Atje, të kryshterët i mbanin prangat me knajsin e një nuseje, që vë gisht një unas të të shmuar, të dhuruar nga i dashur i saj. Gjëndja në burg, ka baticat dhe zbaticat e veta, por ata, ndjenë të marim puthjen dhe përqafimin e ti, dhe për këtë, nuk do të ndryshonin vëndin as me mbretërit. Të krishterët, vërtet të gëzuar, kam gjetur edhe në Bibël, në kishën e fshet, edhe në burg. Kisha e fshet është e shtypur, por ka shumë miqë, edhe në policin sekrete, apo me santarve të qeveris. Ndo njëherë, këta besimtar sekret e mbrojnë kishën e fshet. Në në perandorin e sovjetike, Gazetat ruse ankoheshin për numrin gjithnjë në rritje të jo besimtarve sa për sy e faqe. Këta, shpjegon të shtypi rus, janë një numri math burra shë grash që punojnë në gjdo nivel të pushtetit komunist, në zyrat e qeveris, në departamentet e propagandës dhe ku do tjetër, të cilët në pamjet të par janë komunist, por në zemër janë besimtar dhe antar të kishës së fshekt. Shtypi komunist, të regoj histori një vajzë të re që punon të në departamentin e propagandës. Pas punë e than ata, ajo dhe bashkëshorti i saj mblitnin një grup të rinsh nga apartamentet e tjera në shtëpit e tyre të për studime biblike dhe takime lutje shtë fshekta. Kjo pëndotha koma në mbar botën, ka dhjetra mira jo besimtar në dukje. Ata mendojnë se është më mirë të mos ndjekin kishat zyrtare të njohura, ku do të bini në sy dhe ku dëgjoj vetëm një unë gjildh jo i plot. Zjedhin të qëndrojnë në pozitat e autoritetit dhe përgjësis nga të cilat mund të dëshmojnë qëtësisht dhe duke dhe në fryte për krishtin. Kisha e fshet besnike, ka mira antar në vëndet të tila. Ata zhvillojnë takimet e fshekta në bodrume, papa fingo, apartamente dhe fusha. Në rusin ish komuniste, as nuk e kishtë në mëndjen të këtë diskutimet për pagëzimin ose jo të fëmive të vegjër, për pagabush mërin ose jo të papës, asë dhe të diskutonin në bitështjet para apo pasmi vjeqarit. Së mund të interpretonin profetësit dhe nuk grindeshi për to, por habitesha edhe me veten se sa mirë mund t'u avertetonin ateistëve e egzistencën e përëndisë. Përgjigjet e tyre ndaj ateistëve, ishin të thjeshta. Nëse do juftoni në një fest me të gjitha lojet e mishrave më të mirë, a do të besonit se askush nuk i ka gatuar? Por natyra është një banket i përgatitur për ne. Ka domate, pjeshk, mollë, qumësht dhe mjalt. Kush i ka përgatitur gjithë këto gjëra për njerëzimin? Natyra është e verbër. Nëse nuk beson të përëndia, si e shpjegon që e verbëra natyrë, ja ka dalë në bandë të përgatis pikërisht gjërat për të cilat kemi nevoj me bëllëk dhe shumë lojshmërit të tilë, ata vërtetojnë se eksistojnë jeta e përjetëshme, dhe gjova di këtë i drejtojnë një ateisti. Imaginoni si kur mund të flistim me një embrion në barkun e nënës dhe t'i thoshim se jeta embrionike është shumë e shkurter e më pas vjen jeta e vërtet, jeta më e gjatë. Si do të përgjigje i embrioni? Do të jeptet njëtën përgjigje që japin ateistët kur flasin për paraisën dhe ferrin. Do të thoshte se jeta në barkun e nënës është jeta e vetme dhe gjë tjetër është ma fetare. Por nëse embrioni do të mund të mendonte, do të thoshte me vete. Krahët po më rriten, nuk kam nevoj për ta, nuk mundem as të ishtri, po pse po rritem? ndo shtë arritem për një fas të arshme të egzistencës sime, në të cilën do të më duaj të punoj me ta. Rriten edhe këmbët, por më duaj të imbaj të përkullur në kraharor, por përse rriten, ndo shtë ka të bëj me një bot më të madhe, ku do të më duaj të eci. Sytë zmadhojen, me gjise jam i rrethuar nga erësira e plot dhe nuk kam nevoj për ta. Sy, ndo shtë a, do të pasoj një bot plot drit dhe njyra. Kështu, nëse embryoni do të reflekton të mbi zhvillimin e ti, do të dinte që ka jetë jashtë barku të nënës, pa e para të. Êshtë e një të gjëmene, për sa ko jemi të rinj, kemi fuqi, por s'kemi mënd për të përdorur si që duhet. Me kalimin e viteve, pasi jemi pjekur në njohuri dhe urtësi, në apret makina e vdekjes për në varë përse ishte e nevojshme kjo njohuri dhe urtësi, kur s'mun të apërdori më, përse rriten krahët, këmbët dhe sytë një embrion, për jetën që do të vimë më pas. Kështu është edhe me ne, rritemi në përvoj njohuri dhe urtësi, për atë që do të vimë më pas. Jemi të përgatitur të shërbejmë në një nivel më të lartë që vimë pas vdekjes. Për Jezusin, komunistët botonin sa i nuk ishte egzistuar kur kundorët e kishës së fshet, i përgjigjeshin leht. Qfar gazete ke në djep? është pradva e sot me apo e së djeshmes? Më lejot i het një sy. Aha, 4 janar 1964. Kur e njësi numërimi në vitin 1964? Ju thoni se Jezusin nuk ka egzistuar kur, por për sëri i numroni vitet që prej lindjes së ti. Koha, Eksiston të edhe para ti, po kura i erdi, njerëzimit ju dukse gjithë shka që kishte qenë më parë, kishte qenë e kotë, dhe se koa e vërtetëm të mnatë të qastë. Vetë gazeta juaj komuniste është provë që Jezusi nuk është rilim. Pastorët në përëndim zakonisht mendojnë se ata që vinë në kishë janë të bindur për të vërtetat kryesore të kryshtërimit, por sështë e vërtetë rallë dhe gjonë një predikim që vërteton të vërtetën e besimit tonë. Por pas perde se hekurt, njerëzit që nuk kanë mësuar as një herë se si ta vërtetojnë këtë, u kanë dhëmë personave të kryer në besim një temel shumë serios. Nuk ka një vit i qartë ndarse, me antës së cilës mund të themi se ku përfundon kisha e fshet, e cila është shtylla kryesore e kryshtërimit dhe ku filon kisha zyrtare ato janë të ndërthurura. Disa pastor të kishave zyrtare në vëndet e robëruara, vazhdojnë një shërbes të fshekht paralele që shkon për te ku fivet të vendosur nga qeverit e tyre. Kisha zyrtare, kisha e bashkëpuntorve me komunistët, ka një histori të gjatë. Filoj me njëher pas revolucionit socialist rus, me kishën e gjallë, të drejtuar nga një peshkopi quajtur Sergius një prej bashkëpuntorve të tij deklaroi se marksizmi është ungjilli i shkruar me shkronja ateiste. Çfarë teologji e bukur. Ne kemi pasur shumë si Sergiusi në çdo shtet. Në Hungari, midis katolikëve, ishte at Balogu. Ai dhe disa pastor protestant i ndihmuan komunistët të merrnin kontrollin e plotë të shtetit. Në Rumani, komunistët të në fushim me ndimën e një prifti ortodoks të quajtur Burducea, një ish fashist i cili për të shlyer mëkatet e së shkuarës ndaj të kuqve, u bë edhe më i kuq se shefat e ti. Ky prift që ndronë të pran Vishinskit, sekretarit sovjetik të shtetit dhe busqeshi në shënjë miratimi kur ky i fundit deklaroj në themelin e qeverisër e komuniste. Kjo qeveri do të ndërtoj një parajs të dhe nuk do të keni më nevoj për atë të qëlloren. Për ata si Nikolaj i Rusis, është e vërdetuar se janë informator të qeveris. Majori dhe Ribjan nga policia sekrete ruse, dëshmoj se Nikolaj ishte agenti i tyre. Kjo ishte situata në pothuajse të gjitha denominacionet. Udhejësia e Rumanisë Baptiste ishte imponuar me forcë duke denoncuar të krishterët e vërtet. Në Rusi, udhejësia e baptistëve veprojnë në të njëtën mënyrë. Presidenti adventistëve rumun, Takichi, më tregoj se kështë e qënë informatori polici sekrete që ditën e parë që kështë ardhur në pushtet. Në vënd që të mbyllnin në gjdo kish, me gjithse mbyllnin me mira, komunistët me dinakri vendosën të lejonin dhe disa kisha zyrtare të mbeteshin të hapura dhe ti përdornin si dritare përmest të cilave të vëzhgonin, kontrolonin dhe si përfundim të shkatarronin të kryshterët dhe kryshterimin. Vendosën se ishte më mirë që struktura e kishës të mbeti në mënyrë që të kthenin në një mjetë të komunistëve për të kontroluar të kryshterët dhe për të mashtruar vizitorët që vini në vëndin e tyre. Kjo situatë eksiston ende në kishën kineze, edhe pse tani më jemi në shekullin dhe mi vjeqarin e ri, kjo kishe vetme, e lishme, në kin, përfajson më pak se 20% të të kryshterve kines. Në Rumani, më ofruan një kisht të til me kushtin që si pastor, ti raportoja polici sekrete a rreth antarve të mi. Duket si kur përëndimorët të mësuar me gjërat bardhezi, ose është në një lojforme ose nuk është fare, nuk mund t'a kuptojnë këtë. Por kisha e fshet nuk do të pranoj kur kisha të kontroluar si zvëndësuese për ungjelizimin efikas dhe plot kuptim daj gjdo krijese duke përfshire dhe të rind. Në kishat zyrtare, ka një jetë të vërtet shpirtërore, pa në drejtues të rezikshëm. Kam për shtypjen se në shumë kisha të përëndimit, situata është e njashme. Bashkësit jam besnike ndo njëherë, pavarësisht drejtuesve të tyre kryesorë, dhe jo për shkak të tyre. Në Rusi, liturgjia ortodokse mbeti e pandryshuar dhe ushqeu zemrat e antarëve të kësaj kishe, madje edhe nëse predikimet u bënin qefin komunistëve. Luteranët, presbiterianët dhe protestantët këndonin të njëjtat himne të vjetra. Madje edhe predikimet e informatorëve duhet të përmbanin diçka nga shkrimi. Njerëzit në Kinë sot janë kësurë në besim në ndihimin e atyre që i kanë quajtur tratar. Ata e din se do t'i tregonin policis për këthimin e tyre në besim. U duhet afshenin besimin pikrisht për atyre që ja u tha atyre me antë predikimit të ti të korruptuar. Kjo është mrekullia e madhe e përëndis e cituar të klivitiku kapitulli 11, mëdjet, 37, në një gjuhë simbolike dhe në rase një pjesë e trupave të tyre të pa jetë, që si pas ligjit të mojësijut janë të pa pastër, bie mbi që fardo loj fare që mbilët, kjo do të mbetet e pastër. Për hirë të drejtësis, duhet të themi se jo të gjithë drejtuesit e kishës zyrtare, madje as të gjithë drejtuesit kryesor, janë njerës të besuar të komunistëve. Antarët e kishës të fshekt janë shumë të dukshëm në kishat zyrtare, përveç disave që duhet të mbehte në fshehtësi. Ata e shojnë se krishtërimi nuk është një besim pa themel, por një besim që lufton. Kur policia sekrete erdi për të mbyllur manastirin e Vladimireshtit në Rumani dhe të tjerë në shumë vënde në Rusi, patën një kohë të vështirë. Disa komunist i kam paguar me jetë krimet e përpjekjeve për të ndaluar fenë. Por kisha zyrtare, po paksojnë gjithë një më tepër. Pësë vete nëse në të gjithë bashkimin sovjetik, ka pasur 5 apo 6 mi kisha në, në komunizm. Shtetet e bashkuara, me të njëtën popullësi, kishin 300 mi të tila dekada më parë. Dhe këto kisha ishin shumë shpesh vetëm dhoma të vogla, jo një kish si që përfyturëm sot. Vizitorët e huaj shihnin një kish të mbushur plot në Moskë e cila ishte e vetëmje që kishte protestant në qytet. Një shenjë e liris që egzistonte. Madje edhe kishat janë të te imbushura, raportonin e ta me gëzim. Por nuk e shihnin tragedin e kishës protestante për 7 milion. Edhe kishat një dhomshe nuk mund të arrieshim për 80% të bashkimit sovjetik. Këto turma ishin ose të harruara, ose të arritura me vetëodat të fshekta unë gjillizimi nuk ishte zgjidhje tjetër. Sa më tepër të dominoj komunizmi në një vënd, aq më tepër i duhet kishës të fshihet. Në vëndin e kishave të mbyllura zyrtare, zhvillojshin takimet e organizatave antifetare. si u shqet kisha e fshet për mes literaturës ateiste. Kisha e fshet, dita përdor edhe literaturën ateiste, duke u shqyër për mes saj në të njëtër mënyrë, si u shqyë e lija nga sorrat. Ateistët argjojnë shumë mund dhe zelë në taljen dhe kritikën dhe i vargjeve të Biblis. Ata botojnë libra të quajtura Biblia Komike, dhe Biblia për besimtar dhe jo besimtar. Duke u përpjekur të tregonin se qfar ma ishte shkrimi, citonin shumë vargje nga Biblia. Sa shumë gëzonim ne për to. Libri u votua në miliona kopje dhe ishte plot me vargje nga Biblia, që ishin te i maset të bukur, madje edhe kur komunistët taleshin me to. Vetë kritika ishte aqe kotë sa që asë një nuk e merte seriosisht. Në të shkuarën heretikët e djegur nga inkuzicioni, dërgoeshi në turën e druve në një procesion, të veshur me një lojveshje talëse, të pikturuara me flakët e ferrit dhe djaj. Shfa shenëtorës që ishin këta heretikë? Në të njëtën mënyrë, vargjet e biblës mbeten të vërteta, madje edhe nëse i citon djalli shtëpia botuese komuniste, ishte shumë e kënaqur që merte mira letra, duke kërkuar ribotime të librave ateistë që citonin vargje nga Biblia për të talur me to. Ata nuk e dinin që këto letra vinin nga kisha e fshet, e cila kishte një mundësi tjetër për të marrë shkrymin. Një profesori komunizmit tha në një takim se Jezusi nuk ishte asgjë tjetër veç se një magjistar profesori kishte para një kan me uj. Hodhi plur në të dhe uj u bëj i kuq. Kjo është e gjithë mrekulia, shpjegoj a i. A i kishte fsheur në në dhe më pas pretendoj se kishte këthuer uj në verë në mënyrë të mrekulueshme. Por unë mund të bëj më te përse Jezusi, mund të akthej verën përsëri në uj dhe hodhi në lëngë një plur tjetër që u bë përsëri të i dukshëmë. Pas kësaj, hodhi pluhur tjetër dhe u bë përsëri i kuq. Një i krishter u ngrit dhe tha: Na keni mahnitur me atë që jeni në gjendje të bëni shoku profesor. Do t'ju kërkonim vetëm një gjë më shumë. Pijeni një shishe nga vera juaj. Profesori tha: Këtë s'mund ta bëj. Pluhuri ishte helm. I krishteri ju përgjigj. Ky është i gjithë ndryshimi midis teje dhe Jezusit. Ai me verën e ti, na ka dhe në gëzim për 2000 vjetë, ndërsa ju na helmoni me verën tuaj. I kryshteri shkoj në burkë, por lajmi i këti incidenti u përhap dheri largë dhe forcoj shumë njërës të besimit. Ne jemi David të vegjull, por jemi më të fort se golia thia të izmit, sepse përëndia është në anën tonë, e vërteta në përket neve. Në një tjetër rast, një komunist po jep të eleksionën bi ateizmin të gjithë punëtorve të fabrikës, ju kërkuat të ndiqnin. Midis tyre kishte shumë të kryshterë. Ata që ndruan të qetë, duke të gjuar të gjitha argumentet kunder përëndis dhe marëzin e besimit të kryshti. Lektori, u përpoj të vërdeton të se nuk kishte botë shpirëtërore. As përëndi, as një krysht, nuk kishte jetë pas vdekis. Njeri ju, është vetë materje pa shpirtë për sëriti her pasere se existon vetëm materja. Një kryshter, ungrit dhe kërkoj të fliste. Ju dha lej. A i mori ka rigen e ti portative dhe hodhi posht. Qëndroj për një qas duke e vështruar. Më pas, shkoj dhe i dha lektorit komunist, i cili u zemrua shumë. U skuq në fytyr nga tërbimi, shau rëndë, dhe thiri komunistët e tjerë që ta arrestonin. A hi e pjëti, si gu dzonë të mija përsh një shoplak, për qarësue? I kryshteri ju për gjyqë, ti sa po vërtetove që je gjinje shtarë. The se gjithë shka është materje, as gjithë tjetër. Unë ngrita një karige, dhe e hodha poshtë. Ajo është vërtet materje. Karigea nuk u zemërua, është vetë materje. Kur të dhash një shoplak, Ti nuk reagove si ka rigje, reagove ndryshe. Materia nuk zemërohet, por ti po. Kështu që shoku profesore keni gabim. Njeri u është më te përse një materje. Jemi qënë një shpirëtërore. Në shumë më njërat të tila, të kryshterët e zakonshëm të kishës e fshekt, vërtetonin të kunder të në argumenteve të përpunuar ateiste. Në burg, oficeri politik më pjës të ashpër sa gjatë do të vazhdosh të mbashfen të ndë të marë. I thash, kam parë shumë ateistë që në shtratin e vdekjes, u penduan se kishin qënë të paperëndishëm dhe i thirën krishtit. A mund të imaginoni që një krishtër të pendojt, kur i afrojt vdekja dhe të thëras Marksin apo Leninin për të shpëtuar për besimit të ti? Oficeri qeshi, për gjigje e zhuar, vazhdova. Kur një inxhinier ka ndërtuar një urë, fakti që një macë mund të kaloj, nuk vërteton se ura është e mirë. Duhet të kalojë një tren për të vërtetuar forcën e saj. Fakti që mund të jesh ateist kur gjithçka shkon mirë, nuk vërteton të vërtetën e ateizmit. Ajo nuk të mba në momentet e krizës së madhe. Përdora librat e Leninit për të vërtetuar atë se edhe pasi u bë kryeminist i Bashkimit Sovjetik, vetë lenini u lutë kur gjërat shkuan keqë. Ne ishim të qetë dhe mund të prisnim në qetësi zhvëllimin e njarjeve. Komunistët ishin të shqetsuar dhe organizonin fushata antifetare. Me antë kësaj, ata vërtetuan që atë që ka thënë shën Agustini, e shqetsuar është zemra deri sa gjemë prejhjet të ti. se mund të fitohen edhe komunistët? Nëse kisha e fshet, ndihmojt nga të kryshteret në botën e lirë, do të fitoj zemrat e komunistëve dhe do të ndryshoj pamjen e botës. Do të fitohen, sepse nuk është e natyrshme të jesh komunistë. Edhe që e një dëshiron të ketë kockën e ti, zemrat e komunistëve rebelojnë kunderolit që duhet e luajnë dhe absurditeteve që detyrojnë të besojnë komunistët si individ mbronin i den që materia është gjithë shka, që ne jemi një grusht kimikate është organizuara në një lojforme, që pas vdekjes do t'jemi përsëri kripra dhe minerale. Kështu që ishte e mjaftueshme t'i pjësje. Si është e mundur që komunistët në shumë vënde ka dhe një jetën për besimin e tyre? A mund të sakrifikojmë vetën mineralet për të mirën e të tjerve? nuk kanë përgjigje për këtë. Dhe më pas, vjen qështja e brutalitetit. Njerëzit nuk u kryuan si brutal, dhe së të durojnë të jenë të tilë për shumë ko. E kemi par këtë në rënje e sunduesve nazist, disa prej të cilve, kryenin vetë vrasjen dërsa u penduan dhe rëfyen krimet e tyre. Numri i mathit dehjeve në vëndet komuniste, nëzjerë në patë dëshirën për një jetë më kuptim plot, të cilën së mund të jepnin komunistët. Rusët janë në përgjisi njërës të thellë, zemër dhe bujarë. Komunizmi është i cekët dhe si përfajsorë. Njeri u kërkon jetë të thellë dhe kur nuk e gjenë në asë një vënd, e kërkon të kalkoli. A i shprejt e kalkolizmit meret e ti për jetën brutale dhe mashtruese që duhet të jetojë. Për disa qaste, alkoholi e bënd të lirë, si që mund të bënd të lirë për gjithmon e vërteta, nëse do të mund të njihte. Në Bukuresht, gjatë pushtimit rusë, në vidjet 1927-1989, njëherë, ndjeva një impuls të parezistueshëm për të hyrë në një tavernë. I thash edhe gruas të vinte me mua. Kur hymë, pam një kapiten rusë me një armë në dorë duke i kërcenuar të gjithë që t'jeplin ende për të pyrë. I ishte refuzuar, sepse ishte tash më shumë i dehur. Njerëzit i kishte zëm paniku. Shkova të pronari, i cili më njohu, dhe i kërkova t'jep të liker kapitenit, duke premtuar se do t'u lesha me të dhe ta ruaje që të qëndron të i qetë. Në dhanë shishe vere njëra pas tjetërës. Në tavolin kishte tri gota, Kapiteni me mirësielje i mbushte të treja dhe i pinte të treja. Unë dhe gruaja ime nuk pim. Me gjithse ishte i deur, ishte i vetëdishëm. Ishte mësuar me alkohol. I fola për krishtin dhe më dëgjoj me vëmëndje, gjë që nuk e prisja. Kur përfundova më tha. Tani që më ke thënë se kushje, do të tregoj kushja mund. Jam një prift ortodoks isha nga të parët që më huan besimin kur filloj persekutimi i math nën Stalinin. Shkoja nga një fshat në tjetrin për të dhenë leksione duke thënë se nuk ka përëndi dhe se si prift kisha qenë një mashtrues. Jam mashtrues dhe të til janë të gjithë priftërin të tjerë, u thosha atyre. Më vlerësuan shumë për zellin tim, kështu që u bëra oficeri policisë së fshekt. Dënimi im nga përëndia, Ishte që më këtë dorë më duhet të vrisja të kryshterët pasi i torturoja, dhe tani pje-pi për të harruar që kam bërë, por nuk funksionon. Shumë komunistë kryen vetëvrasje. Kështu vepruan edhe poetët e tyre të mëdhenj, e Senini dhe Majakovski, po ashtu edhe Fadevi. Aji, sa po kishte përfunduar romanin e ti të titulluar Lumëtoria, ku shpjegon të se Lumëtorië, do të thoshte të punoje pa u lodhur për komunizmin. Ishte aq i lumtur sa që vrau veten pasi kishte përfunduar romanin. Një gënjeshtër e tillë ishte e padurueshme për shpirtin e tij. Jo fe, Tomkin, udhëheqës të mëdhenj dhe luftëtar për komunizmin në kohën e carit, nuk mundin të shihnin si ishte komunizmi në të vërtetë. Edhe ata përfunduan në vetvrasje. Komunistët nuk janë të lumtur nuk janë të lumtur as diktatorët e tyre dhe as Stalini nuk kishte. Pasi kishte vrar pothuajse të gjithë shokët e tij të vjetër, kishte frikë të vazhdueshme se mos e elmonin apo e vrisnin. Kishte tet domagjumi ku mund të mbyllej e të ishte i sigurt si në një kasafort banke. As kush nuk e mori vesh kurr se në cilën dhom flinte në netë të ndryshme. Nuk hante asnjëherë nëse guzhinieri nuk e provon të ushimi në pranin e ti. Komunizmi nuk bën të lumë të raskënd, as vetë diktatorët e ti. Ata kanë nevoj për krishtin. Duke e në besim ata që persekutojnë të krishterët, ne do të shrironim jo vetëm viktimat e tyre, po edhe vetë persekutuesit. Kisha e fshetë, përfajson nevojnë më të thellë të njerëzve në sklavëri në vëndet e robëruara ndihmojeni. Një t'i par dalu e si kishë së fshet, është zjari i sa i besimit. Një pastor që maskojt në emrin George, të regonë në librin e ti për kishën e fshet të përëndis, incidentin e më poshtëm. Një kapiteni u shtërisë ruse, shkojnë të një pastor në Hungari dhe i kërkojt të atakon të vetëm. Kapiteni ri, ishte shumë i prerë dhe i vetëdishëm për rolin e ti si pushtues, kur e çuan në një dhomë të vogël konference dhe u mbyll dera për kul i kokën para kryqit që varej në mur. Ju e dini që kjo është gënjeshtër, i tha pastorit. Është thjesht një ile që ju pastorët e bëni për të mashtruar të varfrit dhe për ta bërë më të lehtë për të pasurit ti mbajnë në padije. Ha pra, jeni vetëm. Pranojeni që asnjëherë nuk keni besuar vërtet se Krishti është biri i Perëndisë. Pastori Buzjeshi djaloshi i migjor, sigurisht që e besoj, është e vërtet. Nuk duat të mi bësh mua këtë lojra, thiri kapiteni. Nuk është serioze, mos u talë me mua. Nëzori revolverin dhe i afroj trupit të pastorit. Nëse nuk e pranon që është gënjeshtër, do të të qëlloj. Së mund të apranoj, sepse është e vërtet. Zotë ju në është vërtet, biri i përëndista, pastori. Kapiteni, flakur e vole në dysheme dhe përqafoj njeri unë e përëndis. Sy ju mbushën me lot. Êshtë e vërtet të i rria i. Êshtë e vërtet. Edhe unë e besoj, por nuk isha i sigur nëse njerëzi do të vdisnin për këtë besim, deri sa e zbulova vetë. Oh, falemin derit, keni forcuar besimin tim. Ta një e di se mund të vdes për krishtin. Ti, më ke treguar se si. Di edhe rastet të tjera, kur rusët pushtuan Rumanin, dy ushtar të armatosur hyn në një kishë me armë në duar dhe thanë. Ne nuk besojmë në fen tuaj. Ata që nuk e braktisin me njerë do të qëllohen. Ata që duan të braktisin besimin të kalojnë në të djath. Disa shkuan në të djath dhe urdhruan të largohen nga kisha e të shkojnë në shtëpi. Ata u larguan për të shpëtuar jetën e tyre kur rusët ishin vetëm me pjesën që mbetit e të të kryshterve, i përqafuan dhe u thanë, edhe ne jemi të kryshterë, por donim të kishim bashkësi vetëm me ata që e konsiderojnë të vërtetën a që të vlefshme sa të vdesim për të. Njërës të tilë luftuan për unë gjillin dhe luftojnë edhe sot në vëndet komuniste në azin një glindore. Ata luftojnë një vetëm për unë gjillin, por edhe për lirin në shtëpinë e shumë prej të krishterëve perëndimor. Kalojnë orë duke dëgjuar muzikë jo të, të krishterë. Në shtëpitë tona mund të dëgjohet muzik, por vetëm për të mbuluar bisedat për ungjillin dhe punën e kishës së fshet, që fqinjet të mos dëgjojnë dhe të informojnë policinë sekrete. Sa gëzojnë të krishterët e kishës së fshet në rastet e rralla kur takojnë një të krishterë serioz nga perëndimi. Ai që po i shkruan këto rreshta, është një njeri i përëndishëm, por është edhe zërë i atyre që s'mund të flasin, i atyre që s'mund të shprehen dhe nuk përfajsojnë në përëndim. Ne emër të tyre, ju kërkoj seriositet në besim dhe në zgjidhjen e problemeve të kryshtërimit. Ne emër të tyre, ju kërkoj lutje dhe ndim praktike për ata që janë besnik, që përvojnë në kishën e fshekt në vëndet komuniste dhe në vëndet e tjera të roburuar asot duhet t'i fitojmë komunistët. Së pari sepse përëndia është në anën tonë. Së dyti sepse mesajë ju një përgjigjet, nevojës më të thell të zemrës së tyre. Komunistët që kishin qërë në burg në kone në azizmit, më kanë në rëfyër se janë lutur në orët e vështira. Kam parë oficer komunist të vdesin me fjalët, Jezus, Jezus. Do të fitojmë sepse e gjithë trashgimia kulturore e popullit tonë është në anën tonë rusët mund të ndalojnë të gjitha shkrimet e të, të kryshterve modernë, po ka ende libra të Tolstojt dhe Dostojevskit dhe njerëzit mund të gjenë dritën e kryshtit në ta. është e njëta gjëme gëtën në Gjermanin lindore, shjenë në Poloni e të tjerë me radhë. Shkrimtari me i madhrumun ishte sa Komunistët e kam botuar librin e ti, jetët e shenëtorve, në titullin Legjenda e shenëtorve por edhe me këtë titull, shembul i jetës së shenjtorve është frymëzues. Ata së mund të i përjeshtojnë prodhimet e Rafaelit, Michelangelo's dhe të Leonardo da Vinci nga historia e artit. Këto piktura flasin për Krishtin. Kur bisedoj me një komunist për Krishtin, nevoja e ti e thellë shpirtërore është të bëhet aleati dhe ndimësim. Vështirësia me madhe për të është të përgjigjet argumenteve të mija vështirësia më e madhe është të shruaj zërin e ndërgjegjës së vet, e cila është në anën time. Kam njohur personalisht profesor të marksizmit, të cilët para se të jepnin leksionin mbi ateizmin, i luteshin perëndis të mund t'i ndihmonte. Kam njohur komunistë që kanë shkuar në një takim të fshehtë kishe larg vendit të tyre. Kur zbuloheshin, e mohonin Më pas qanin dhe pendoheshin që nuk ishim pasur gudzimin të ambronin besimin, që i nëziti të shkonin në takim. Edhe ata njërës janë. Kur një person vje në besim, madje edhe një besim primitiv, ky besim arritet dhe zhvillohet. Jemi të sigur se do të fitoj, sepse në kishën e fshet e kemi par të fitoj vazhdimisht. Krishti i do komunistët, madje edhe e tjerë të besimit, ata mund të fitohen dhe duhet të fitohen për Krishtin. Kush do që dëshiron të knajgjë dëshiren e zjarë të zemrës si Jezusit, për shpëtimin e shpirtrave të të gjithë një rëzimit, duhet të mbështes kishën e fshet në punën e saj. Jezus i tha, mësoni të gjitha kombet. A i nuk thas njerë se na duhet lej nga qeveria për të unjilizuar, besnikrija ndaj përëndis dhe urderimi i mafë, në anëzit të shkojmë për te kufive, drejt njerëzve në vëndet e robëruara. Ne mund t'i arrim duke punuar me kishën e fshet që tashmë egziston atje. Kush bënd të pjesë në kishën e fshehtë? kisha e fshet përbëjnë nga tre grupe. Grupi i parë janë mira e mira ish pastore priftëri të cilët i kanë dëbuar nga kishat e tyre dhe nga njerëzit për të cilët kujdeseshin, sepse nuk komprometonin unë gjillin. Shumë pastore priftëri në të tjilë janë burgosur për vite me radhë dhe janë torturuar për besimin e tyre. Janë liruar dhe kanë rifiluar punën e tyre në kishën e fshetë, duke shërbyer në fshehtësi dhe duke pasur rezultate. Me gjithse komunistët dhe lojet në gjashme qeverisjeje i mbyllin kishat e tyre, apo i zvëndsojnë drejtuesit me njërës më të besueshëm, këta pastor vazhduan shërbesen me mëte për sukses se kur, duke punuar në fshetësi në takimet e kishës e fshetë në përstala, papafingo, bodrume dhe në fusha gjëtnatës ose kudo që besimtarët mblideshin në fshetësi. Kta njerëz janë martirët e gjallë që nuk do të rreshtin me shërbesën e tyre dhe që rrezikojnë tortura të tjera dhe arrestime. Pjesa e dytë e kishës së fshehtë është ushtria e madhe e njerëzve të thjeshtë të përkushtuar. Një në çdo 5 persona në botë jetojnë në Kinën komuniste, ku mijëra të krishterë të thjeshtë ungjillizojnë pa lejë. Persekutimi ka nxjerr gjithmonë të krishterë më të mirë një krishter që dëshmon, është një krishter që fiton në njërës për krishtin. Persekutimi komunist, pati efekt të kundërt dhe nëzorit të krishter serioze të përkushtuar që rralë gjende në vëndet e lira. Këta njërës së mund kuptojnë se si një i krishter të mosket dëshiren për të fituar për krishtin gjdo njëri që takon. Yli i kuqë, Gazeta e ushtrisë ruse, sulmonte të krishterët rus duke thënë: Adhuruesve të Krishtit, u pëlqen të zgjasin kthetrat e tyre të pangopura mbi këdo. Por të jetuarit si të krishter, bëri që të fitonin dashurinë dhe respektin e bashkëfshatarëve dhe të fqinjve. Në çdo qytet apo fshat, të krishterët ishin banorët më të pëlqyer dhe më të dashur. Kur një nën ishte tepër e sërmur për të kujdesur për fëmijën e saj, do të ishte një nënë e krishterë që vinte dhe kujdesej për ta. Kur një burr ishte tepër i isimur për të prerë dru për zjarë, do të ishte një burë i krishterë që e ndihmonte. Ata e jetonin jetën si të krishterë dhe kur filonin të dëshmonin për krishtin, njerëzit i digjonin dhe i besonin sepse e kishin parë krishtin në jetën e tyre. Më qënë se askush përveç një pastorit e licensuar, s'mun të flasë në një kishë zyrtare, milionat të krishterë të përkushtuar në çdo cep të botës komuniste fitojnë shpirtra, dëshmojnë dhe shërbejnë në treg, në burimin e fshatit apo kudo që shkojnë. Gazetat komuniste e pranojnë se shitësit e krishterë të mishit shpërndandin fletushka të ungjillit duke i përdorur si ambalash për mishin që shisnin. Shtypi komunist pohon të setë të kryshteret që punoni në poste me autoritet, në shtëpit botuese komuniste, hynin fshektas natën, ndiznin makinerit dhe botonin disa mire kopje literatur të krishter dhe mbëllin përsëri për para se të linë të djeli. Shtypi komunist gjithashtu ka pëuar se fëmijët e të krishterve në Moskë mërnin unë gjitë nga disa burime, i kopionin disa prej të tyren me dorë dhe i fustin në gjepat e paltove të mësuesve të tyre që vareshin në dolapet e shkollës. Grupi njerëzve të thjeshtë është një forcë misionare shumë e fuqishme dhe efektive në fitimin e shpirtrave të njerëzve në çdo vend komunist. Këta miliona besimtarë vërtet të përkushtuar dhe të zjarrt në kishën një zyrtare janë të pastruar prej vet flakëve të përsekutimit që komunistët besonin se do t'i shkatarronte. Në kubën komuniste, janë përhapur mira kisha shtëpi pavarësisht nga përndjekja e qeverisë. Këshilli e i kubës, është i përbërë kryesisht nga drejtues marxist kishash. Grupi i tret dhe shumë i rëndësishëm i kishës së fshet, janë pastorët besnik në kishën zyrtare, por që i kanë daluar dhe janë këthyër në kishat të heshtura. Kisha e fshet nuk është e ndarë nga kisha zyrtare. Gjatë sundimit të komunizmin të Poloni, Hungari dhe ishë Jugoslavi, shumë prej pastorëve të kishave zyrtare punonin e fshektësi në kishën e fshet në disa vënde, ka bashkëve primi disë të dyjave edhe në ditët e sotme. Këta pastor nuk lejohen të flasin për krishtin një ashkishave të tyre të vogla një dhomëshe. Nuk lejohen të kënë takime fëmijesh apo të rinsh. Ata që nuk janë të krishter, kanë frikë të vinë. Këta pastor nuk lejohen të shkojnë dhe të lute në shtëpite antarve të kishës, kur ata janë të sëmurë. Ata kufizohen nga qdoan, nga regullat nga regullat komuniste, që i bëjnë kishat e tyre të, të kota. Shumë shpesh, ata përbalen me kontrolet që talen me lirin e fes. Gudzojnë duke rezikuar lirin e tyre të, të, të zhvillën një shërbes paralele në fshektësi që i shmanget kufizimeve të qeveris. Pastorët u shërbejnë fëmive dhe të rinjve në fshektësi. Në lindje në mesme, në Afrikën e Veriju dhe në Azi, unë gjilizohet në fshektësi në shtëpit dhe të bodrumet e të kryshterve. Ata marrin dhe u shpërndajnë në fshetësi literatur të kryshter, shpirtrave të u rritur. Rezikojnë lirin e tyre duke shpërfilu në fshetësi, kufizimet fizimet zurtare, dhe duke u shërbyer shpirtrave të u rritur rrët tyre. Në pamjet parë, të dëgjueshme të bindur, ata rezikojnë jetën duke shpërndar fjallën e përëndis. Shumë njërës të tilë, u zbëluan, u arrestuan në ishbashkimin sovjetik, dhe u dënuan me disa vite burgim. Të tjerë burra e gra arrestohen akoma edhe sot. Ata janë pjesë e rëndësishme e kishës së fshet në vëndet e robëruara. Ish pastorët që kanë qënë të përjashtuar nga kishat e tyre, besimtarët e thjeshtë dhe pastorët zyrtarë që zhvillojnë në fshetësi një shërbes më të gjërë se çu lejohet, të, të gjithë këta punojnë në kishën e fshetë jo zyrtare. Kisha e fshetë, do të jetojë derisa komunizmi apo çdo kundështar tjetër të mundet. Në disa vende, një pjesë është më aktive se tjetra, por janë të gjitha atje, duke punuar për Krishtin dhe duke rrezikuar shumë. Dikush që udhtonte shpesh në vende të komuniste dhe që ishte shumë i interesuar për çështjet fetare, kur u kthye, shkroi se nuk kishte takuar ndonjë person të kishës së fshehtë. Është njësoj si të udhëtosh në Afrikën qendrore, në mes të fisëve të parë si muara, dhe në kthim të thuash. I mora në pyetje dhe pash nëse se flisni në proz. Të gjithë më thanë që jo. E vërteta është se ata që flesin në proz nuk e din këtë. Të krishterët e dekadës së parë nuk e dinin që ishin të krishterë. Nëse do t'i pyesje për fenë e tyre, të do të thoshin se ishin judenj, izraelit, besimtar në Jezusin si Mesia. Volezër, shentor, fëmi të përëndis. Emri, krishter, ju dha shumë komë vonë nga të tjerë, për hertë parë në Antioqi. Asnjë nga ndjekësit e Luterit, nuk e dinte që ishte Luteran. Luteri protestoi me vendosëmëri kundër këti Emri. Kisha e nëndeshme, është Emri dhenë nga komunistët, si edhe nga përëndimorët që bënin kërkime mbi situatën fetare në lindje për organizatat e fshetat që u grihua spontanisht në vëndet komuniste. Antarët e kishës së fshet nuk e quajnë organizatën e tyre me këtë emër. Ata e quajnë veten të krishter, besimtar, fëmi të përëndis. Por kryen punë në fshetësi, takojnë në fshetësi, shpërndajnë unë gjillë në takime klandestine, që ndiqen pikërisht nga ata të uaj që të deklarojnë se se kam parë kishën e fshetë është emëri për shtatë shëmi dhe nga kundështarët dhe nga ata që eshojnë me dashuri nga jashtë këta organizatë të fshetë të mrekulueshme. Mund të udhëtosh vite me radhë në të gjithë përëndimin dhe të mostakosh asë njëherë një rjetë nërkomtarë spionajji, por kjo nuk do të thotë se nuk e gjithë tonë, është marazit të shfaqe shkulltarve kërështarë. Në kapitullin tjetër, do të citoj disa artikuj të botuar dekada më parë në shtypin sovjetik, që vërtetonin e gjithë dhe rëndësin gjithnje e më të madhe të kësa kishe të fshet të